Zoti Kadere, në ciklin e bisedave që ju keni bërë me autor të njohur por të huaj, por edhe shqiptar, padyshim një nga bisedat më interesante është ajo me Ukshin Hotin. Kaq vite nga misteri i ikjes së këtij personazhi, të rëndësishëm do të thosha për historinë e Kosovës. Doja nga ju një mendim mbi këtë figurë. Unë ruaj për të mendimin më të mirë që mund të ketë njeriu për tjetrin. Çka kemi biseduar, çka kemi folur, çka kemi shkruar, i kemi shkruar njëri tjetrit për letra, mbetet gjithmonë e rëndësishme, madhore, dhe duke i rikujtuar tashti, e kuptoj dhe vetë se sa pasuruse ishin këto biseda me të për atë dhe për mua vetë. Dhe natyrisht që ishte një gëzim i madh që ne i jepnim mirë i tjetrit. Ishte një gëzim që ai i jepte, nësa duket, kujdo që me këdo që takoj. Dhe me këtë gëzim që merej me prej ti, edhe i kthehej ati, dhe ai gjithashtu në kthehej prapë ne, qarkullonte dhe bënte që mendimi për Kosovën, ëndra për Kosovën, të ishte e gjallë gjithmonë edhe të ishte e freskët gjithmonë edhe të mos shkaktonte asnjëherë lodhje ose mërzitje.